Drama Battalion. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Shook. Mirë se vini kanë të jamin, unë jam Avnuri, po qa për këtëra shukë shukë dhe një shumë Avnuri, sot ka një rund Herrschaft, ne, ose Domination, ne, Black Ops 3. Okay, let's go, pja nisëm loje shukë, po shkojmë fill të beja. Jena të lu bashkë me Klinen, do më tha me një shukë temin. Edhe, po, qëtu me morën do kida e shala munëm. Let's begin. Qa të hini Klina. U qëtu, o, Klina, që aty ku ka ka njani. Shuk, Klina nuk mëni me ngu se s'moni. Ama këm bëhë dhe një video me... Oh my god. Ik njerë. E këm bëhë dhe një video me Klina me GTA 5. Që ato ka me cheat. Edha i ka full tani aty. Ehe, u dika, oke, nasht. Oke, qëtu, a, ka në i kosh një qëtu? Njani, oke, njo. Sigur gjeki, njo. Oh my god. Oh my god. Nice, okay, qëta në morëm. Oh, një qëta së mundu me morë. U, qëta është perfekt. Oh, kuku. Jo. Oh, dita e. Qëka me bo për no end, këta krejt kumpira e në doj. Kumpira t'je ho pa pjek o doj. Nëjse, pa pjek, se në qesho me më nështë. Qëtë njo... A, që ato ma vjedhi, Klina. Qa me bon, e, bre, Klin qa pun vjedh. E, a, ke po qa ko shpia, a, jëm dik tuk ish. Po. Gjekush, tranana e pisi. Nice. Oh my god. Ej, na hejta kina kështu, a mos po... Zdis për më shkon mu mirë dhe i qëtash. Qëtë jo hi njani. Qëtë jo hi njani, po. Unë e marë. Perfekt, qëtu. Ej. Ej. What the fuck, ej. Falën dire, ta petu myti, bre. E se me kuda nështë të shkon ma mirë qëtash. Ej, si om të bon heqë serios, si om të lujt. Qëtash janë isi me lujt e... Qëtu mirë, sës... Që e 3 javë s'kom lujtë Black Ops 3, shatë që e 3 javë shukë. Kje e njani në mërëm, që të kjetëri ka dikë. A, që aty është njani shukë. Nice, këta më mëra. Edhe 2 që aty. Oh my god, quad! Lelelelelelele, let's go! That's beast! Shukë më falë një, amë që të dufë me thonë. Oh my god! Yes, come! Qëtu e ndo shuk? Ik, më do t'pikturit me ik. E, pëse si ka? Vetë unë e thash, më do t'pikturit me ik, nuk iki. Menua që qëtash janë njësi nuk lea me bon, është që në nësë në nësë. Qëtu është një anë, eh? Oh, nice, perfect. E të qëtash të të me lupak ma mirë. Qok nëse baj qëtu naj nuk le, o e dun... Përmi 400 lojka në qëtë video, okej? Okay? Përmi 400 lojka. Edhe të të me bo share këtë video. Oh, nice, perfect. Ma këtë qëtu janë 2 vjetë. Ej. Qëtu është njani, perfect. Oh my god, that aim, ej. Nice, qëtu është edhe njani pusht. Amo, o njani në ndëmur, abili. Qëtu është edhe njani, amo, tonë për jalo Klinen. Klinen, se nejse e mur. Ska problem. Oh my god. Nice. Oh my god. Nice. Këtë qëtu e në dy. Oh, perfect. A petë jam të rujtë mirë. Et, qëtash, ja kom një streaks me bo. Let's go. Jëm gati pak para hejtirit. Okej. Shok shkojmë të rundi i dytë. Nese, krejtë ndrysh është. Qëtu të me prit pak shok se jëm para hejtirit. Qaj na vynë qaj hejtër.
për mi po kondrështor për qëta, të më tha orbital satelit është, përshën gjep dhe këtë të është. Këtë tim për këtë bia qëto, në thiri klina. O, qëto është janë? Nice, perfect e mura hitirin. U klina unë e kesh. Nice. O, gati jëmë dik, ha? Ej! Që të është njani? Unë e marë, unë e marë. Lema mu. O, oh my god! Ej, I love... E machta a insej, I love it. E du që dalti shumë, ha? Që të janë dytë që... A, din që ka pivroj fillë, s'pilon heq me mërëzo. Ok, mirë, perfect. A pet kam goti e hejtë arbi që dhe pak. Që të është njani? O, oh, ka dole? O, oh, o, oh, jo, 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 ik, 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 ik. Junior? O, oh, ok, pështuva shuk, pështuva. Oh my god. Let's go, qëta dy janë, qëtu? Njën, nice, njën i mujta me mërë, bëq të të plumba shuk. Oh my god. Skrupulus, 15 shuk, 15. Oh my god, ets, nuk lea, nuk lea po dujna. Oh my god. Qëtu është njën i? Nice. Perfect, ej. Nichen pritë, ej. That aim, ej. Nësë di pëse përshkaj që knina, ka përshkaj klina, nështë. Qëto e moram njën, ej. Qëto është klina. O, ka dole që... Shuba, s'ka problem, heq. Nësa ni. Oh my god. Qëto është apet njën, ej, që... Ej, qës... Ej, pëse s'diki? Va! Qëpar, sa pluma ti ka hunger? Oh my god, nice. Që aty ka boss spawn? Nice. Oh my god. Hec, hec. Ik, pik tu it, ik. Që shë kom bje tu që ato? Oh my god. Nice. O shuk, brutal. Veq edhe 5, veq edhe 5 kilo. Veq edhe 4. 4. 3. 2. Oh my god, veç edhe 2 kila shok. Edhe njo. Nuklea. Nuklea life. That beast. Shok, për mi 400 like, I du gjithë qysh në qëtë video. Oh my god. Nice. Oh my god, ey. Po, qka po doni, he bre, kumpira bre. Kaj, kam jo ngër pa pik. Po, jam të jongër pa pjek o shuk. Na, o, oh, më fal klina, zdojshna me ta prish feedin ama qa me bo. Qëtë është njoni? Au, kryluja, okej, okay, shuk, shuk, dhe ka pëlqyr, nësë ju ka pëlqyr, lene, një like dhe një subscribe dhe bën e share me shuk, e tjerë, të mirë poshën deri, tjetër, peace again.